Një person ka mbetur i vdekur dhe një tjetër i plagosur nga arma e zjarrit mëngjesin e së hënës në Gjakov. Zëdhënësi policisë për rajonin e Gjakovës Shremet Elezaj konfirmoi se i plagosuri është dërguar për trajtim mjekësor, i dyshuari nuk është arrestuar ende. Njësitë përkatëse policore janë përgjigjur me njëherë rastit dhe është njoftuar prokurori i shtetit i cili po ashtu ka dalë në vendin e ngjarjes. Aktualisht po ndërmerren veprimet e nevojshme hetimore me qëllim të arrestimit të dyshuarit dhe zbardhjes së plotë të rrethanave të ngjarjes, tha Elezaj. Ushtruesi i detyrës së shefit të emergjencës në spitalin e përgjithshëm në Gjakov, Ilir Hasanaj, ka dhënë detaje lidhur me personin e plagosur në Gjakov. Hasanaj në një prononcim për media ka thënë se gjendja e personit të plagosur është stabile dhe se i njëjti është jashtë rrezikut për jetë. Në orën 5:20 mëngjesit kemi pranuar një pacient, i cili ka qenë i plagosur. Jem bërë gjitha ekzamenimet dhe trajtimi nevojshëm. Pacienti është pranuar në repartin e ortopedisë për trajtim me temë, gjendja e pacientit është stabile. Në cilën pjesë ka qenë i plagosur? Nuk më i dhënë informacion për këtë pjesë. Për këta mundi me marrë për policisë. Nëse është në repartin e ortopedisë, është gjendje stabile. Punëtorët teknik të spitalit Isa Grezda në Gjakov kanë hyrë në grevë. Këtë e ka bërë të ditur kryetari i sindikatës së sektorit privat të Kosovës, Jusuf Azemi, përmes një postimi në profilin e tij në rrjetin social Facebook, ku edhe ka shpërndar njoftimin e plot. Federata Sindikale e Punëtorëve të sektorit privat të Kosovës ka njoftuar se greva ka filluar pasi punëtorët nuk i kanë marrë pagat me kohë. Sipas njoftimit, punëtorët do të vazhdojnë grevën deri në momentin kur pagat e tyre të ekzekutohen. Federata shpreson që pagat për këta punëtorë të përcillen sa më shpejt, në mënyrë që ata të kthehen në vendet e tyre të punës dhe në kryerjen e shërbimeve. Në takimin e 289 të Këshillit Prokurorial të Kosovës të hënën është miratuar dorëheqja nga pozita e prokurorit për Jeton Kocën, prokuror në prokurorinë themelore në Prishtinë. Paraprakisht Koca kishte njoftuar KPK-n për dorëheqje nga pozita e prokurorit për arsye personale pa dhënë detaje shtesë. Lidhur me këtë folje antarja Elza Bajrami Kastrati, e cila tha se pozita e prokurorit nuk është punë, por është detyrë që kërkon përgjegjësi dhe përkushtim të madh. Gjithashtu Bajrami Kastrati shtoi se dorëheqja pa sqaruar arsyet e saj nuk është në rregull. Në anën tjetër, antari Milat Krasniqi tha se ka njoftuar personalisht prokurorin Koca dhe se falenderon për punën që ka bërë si prokuror. Më pas Këshilli miratoi edhe dorëheqjen e Bajrami Kastratit nga pozita e zëvendës kryeprokurores, ndërkaq vazhdoi takimi me dyert të mbyllura për të trajtuar një kërkesë për inicim të procedurës disiplinore në prokurorinë themelore në Prishtinë. Zyra e prokurorit të specializuar ka mbyllur paraqitjen e provave të saj në çështjen gjyqësore ndaj Hashim Thaçit, Bashkim Smakajt, Isnik Kidajt, Fadil Fazliut dhe Hajredin Kuqit në rastin lidhur me administrimin e drejtësisë. Ndryshe, gjyqtari i vetëm në këtë çështje gjyqësore, Kristof Goznell, ka vendosur 23 marsin 2026 si datë që mbrojtja mund të dorëzojë mocionet për rrëzimin e akuzave, ndërsa kundërpërgjigjet e saj prokuroria duhet t'i dorëzojë deri më 25 mars 2026. Varësisht prej vendimeve të gjyqtarit në mocionet e mbrojtjes për rrëzimin e akuzave, mbrojtja është e obliguar që të tregojë në rast se do të paraqisin prova, dhe nëse po, 7 prill është caktuar si datë për deklaratat hyrëse të mbrojtjes, e që më pas do të dëgjohen dëshmitarët e tyre. Proces ky i planifikuar të zgjas deri më 24 prill 2026. Në seancën fillestare më 27 shkurt të 2026-s, Hashim Thaçi, Bashkim Smakaj, Fadil Fazliu, Isnik Kidaj dhe Hajredin Kuqi u deklaruan të pafajshëm për veprat penale që i u vije në barr. Kuvendi i Kosovës ka afat deri më 31 mars për të ratifikuar marrëveshjen e kredisë prej 33 milion eurosh mes Kosovës dhe Bankës Evropiane për investime për projektin e energjisë diellore fotovoltaike në Kek. Megjithatë, puna e kuvendit është e bllokuar pas masës së përkohshme të gjykatës kushtetuese, e cila erdhi pas kontestimit të dekretit të presidentes Vjosa Osmani për shpërndarjen e legjislaturës së 10. Aktualisht 8 marrëveshje ndërkombëtare presin ratifikimin në kuvend. Mes tyre janë edhe marrëveshje për antarësimin e Kosovës në Bordin e Paqes, qasje në arsimin e lartë në Ballkanin Perëndimor, amandamente financiare me BE-n për programin IPA, si dhe kredi nga Bersh dhe Fondi Saudit për Zhvillim. Vlera e 4 prej këtyre marrëveshjeve arrin rreth 121 milion euro. Njohësi i ekonomisë në vend Safet Gërgjaliu ka folur lidhur me rritjen e inflacionit mbi 6%, e ku tha se mungesa e stabilitetit politik dhe zhvillimit në lindjen e mesme kanë ndikuar që çmimet të pësojnë edhe rritje.
Gërgjadiu thekson se rritja e çmimeve ka vështirësuar edhe standardin e jetesës së qytetarëve. Sipas tij, mbajtjen e 4 zgjedhjeve e për çka tha se Kosova nuk e ka luksin edhe për të tjera zgjedhje. Pagat qoftë sektorin privat, qoftë në administratë, pothuajse janë të nivelit të vitit kaluar, po e shihni që shporta e qytetarëve të Kosovës me produkte esenciale çdo herë më e varfër. Fakti që në vitin 2025 kemi pas ngritje të çmimit të energjisë elektrike ka ndikuar në mënyrë të drejtë edhe në inflacion, edhe në ngritje të çmimeve të produkte esenciale. Fakti që viti 2026 ka filluar tani me një luftë në xhirin persik, ku derivatet e naftës janë në ngritje sipër, e tëra kjo do të reflektojë në mënyrë zinxhirore që të shtrajtojnë jo vetëm produktet, por shërbimet e ndryshme, dhe kur krejsa i shtohet që nga prilli vitit 2026 pritet që do të kemi ngritje të çmimit të energjisë elektrike prap, ku kërkohet afër 20%, atëherë nuk duhet të na habit fakti që do të thotë e kemi këtë inflacion, dhe ky inflacion për fat të keq do të ketë shumë më tepër trend të rritjes se sa të ndërprerjes. Krizat politike dhe bartja e tyre nga viti në vit po lënë gjuhë negative, dhe në këtë drejtim besoj që duhet të mësohet e vërteta që nëse dëshirojmë ekonomi, duhet të bëjmë më tepër për ekonomi, dhe në Kosovë shumë më tepër kemi agjendë politike se sa ekonomike. Është vërtet që inflacioni duke goditur jo vetëm ekonominë e përgjithësi, por në veçanti fuqinë blerëse të qytetarëve të Kosovës, atë çka e ke blerë në vitin e kaluar me 100 euro, si vjet e paguën 140 euro, dhe kjo është vërtet një pikë shqetësuese.